Në fshatin Drenoc të Klinës, jo larg magistrales kryesore, ndodhet hapësira gjigante e fidanishtes Bytyqe. Kjo fidanishte me shumë llojshmërinë e saj në fidane, pemë e lule prej të gjitha llojeve dhe me shërbimet që kryen, pa dyshim është bërë pjesë shumë e rëndësishme e oboreve në gjithë vendin. Sherifi, i cili për një kohë kishte jetuar në Mërgim, tregon se si u kthye në Kosovë me vetëm një krusht farash, që më vonë do të bëheshin vetëm fillimi i rrugës së gjatë të suksesshme në këtë drejtim, që sot i siguron një jetë më të mirë se sa atë që e kishte lënë në perëndim. Janë 14 vite në perëndim, 2001 ja kam filluar me prodhimet të fidanëve drunore, ato kum pas ngjecje 9 vite, mas 9 vite janë rrugë me trejgje kapake 2 vjetë në përpazarna, edhe me njëren jena danë në parqe private ma shumë, që këna milë, këna dekoruen, këna dhe ofertat, planet, projektet, të një prea të ujtë këna marrë vetën me njëren me komuna, jena dalë shtamë se një a dy, për në këtë Kosovën, gjitho komunë që këna marrë pjesë dhe këna punë. Vitet e para, kër i këna rrugë, i kanë llogarit të gjana shumë mirë për punë, si nëse nuk shqitet si vjetë, që do të bëhet mas 2 vjetë, mas 5 vjetë, mas 3 vjetë. I kemë halet drunit në 2001. Hale prej atërshit janë drunit, hale ka pa shi, po mos të ujna si këna hupë me ta, e hupë sa ma shumë të majë, se kër e kalen atë fatë kohën, e hupën, po nuk llogarit me në të pëse, kena si përfaqët në qashtë më fektarë, okej, le ka marrë me një si përfaqët marrë, si a janë shpashi, po mas 20 vjetë, sa të kushtë në jatë, kushtë 500 hera, kushtë 6000 hera, se kemë problem, le të rinë edhe 20 vjetë tjera, nuk e kemë problem, aja ka kostën të armë. Me mbi 16 hektarë të mbjellura me fidane, mbi 2000 loje të fidaneve ndërto mbi 500 të klonizuara, kjo fidanishte, tjetra ashtë, ashtë kja, ashtë, unë kitë loj fidani edhe du shumë, po edhe prodhujmë shumë, se shartuat edhe ka lullë prej shtatuaj tani nga drandofila plët, edhe ashtë letën me njyshe edhe ka drandofilet të mbush një këma kusë që gjaki, edhe veni nuk e fliqë kur të lullën për me qitë farishtë anë tukë, janë prodhime të në pëmbi gjitha, shartuën dikun 10.000 copa, nuk thamë si janë shiten, po janë t'ju shiten ka 5-600 copa në vetë, po i kena të porositën për Itali, për Evropë, kontratat si janë. Po mbi gjitha ka dikun të 1 m x 2 m, si cilët shmimi sajtë në 6 m². Kjo fakt është aqë me shmimit ma e ullë. Tani ma të leta, edhe kja shumë e letë,
Mu prodhua shumë lehtë, shumë me çmime matë lira, po bashkë i kena shpërthujen si vjetë, i kena shartu një metër në disa lojtë drojnëve të shartimit, ashtë halore, dimen e verë, po mbi gjitha presmi edhe me kitë shartim sajna, ma 6 vjetë, 7 vjetë, 8 vjetë për me arritë suksesin. Po jam 8 vjetë, ma për nëse dikush hinë, jam 8 vjetë, mas 8 vjetë, nëse hinë dikush në kupjen teme, mas 8 vjetën, 8 vjetë jam ma para tina. Edhe shpërthej, ai një vit është tepër se jo janë 8 vite. Besoj se çito shartime, klinizime tyne na kanë prunte.